Fiku është një nga frutat më të vjetër që ka shoqëruar njeriun ndër shekuj. Në pamje duket i thjeshtë, por brenda tij fshihet një botë e pasur me fibra, minerale dhe përbërës bioaktivë, që ndikojnë pozitivisht në shëndetin e zorrëve. Çdo kafshatë e fikut sjell fibra që nuk treten plotësisht nga organizmi ynë, por udhëtojnë deri në zorrë të trashë, ku bëhen ushqim për bakteret e dobishme të mikrobiotës. Kur këto baktere ushqehen me fibrat e fikut, ato prodhojnë acide yndyrore me zinxhir të shkurtër, si butirati, i cili shërben si burim energjie për qelizat e zorrës së trashë dhe ndihmon në ruajtjen e integritetit të barrierës intestinale. Pikërisht për këtë arsye, një frut i thjeshtë mund të ketë një ndikim shumë më të madh se sa mendojmë në funksionimin e sistemit tretës. Fiku është gjithashtu një burim i mirë kaliumi, magnezi dhe antioksidant, sidomos fiqtë me ngjyrë më të errët, përmbajnë më shumë polifenole, të cilat ndihmojnë në mbrojtjen e qelizave nga stresi oksidativ. Në anën tjetër qëndron kefiri, një ushqim i fermentuar që prej shekujsh është përdorur në shumë kultura. Ndryshe nga qumështi i zakonshëm, kefiri është rezultat i një fermentimi natyror, gjatë të cilit bakteret dhe majat e dobishme transformojnë përbërjen e tij dhe krijojnë një produkt shumë më kompleks. Kefiri përmban mikroorganizma të dobishëm që ndihmojnë në ruajtjen e ekuilibrit të mikrobiotës. Të dashur miq, mirëmbrëma dhe njëherë tjetër nga televizioni i NTV-së. Jemi dhe në këtë mbrëmje për të folur dhe për diskutuar mbi një temë e cila është shumë e rëndësishme. Dëshiroj që të na dëgjoni me kujdes. Ndonëse stina e verës është në mesin e saj, temperaturat janë shumë të larta dhe trupi i njeriut patjetër që ka nevojë për hidratimin e duhur. Ne kemi folur si çdo emision tjetër, madje edhe sezonin e kaluar, për ato fruta ose për ato ushqime të cilat i duhen zemrës, trurit ose të gjitha organeve. Por nuk jemi ndalur shumë për të folur mbi dy produkte ose mbi një produkt që unë në stinën e verës e preferoj shumë, ku e lidh edhe me tretjen e ushqimit. Bëhet fjalë për fikun. Çfarë është fiku, përfitimet e tij, domethënë mineralet, vitaminat dhe disa lëndë aromatike ose disa polifenol që ai ka, dhe cilat janë përfitimet në shëndetin e zorrëve, në shëndetin e stomakut, sikurse dhe në endotel. Tani, ne jemi në stinën e verës, siç unë ua përmenda, dhe nivelet e hidratimit ose konsumimi i ujit tani duhet të jetë jetik. Fiku ka disa elementë që dua që të më dëgjoni me kujdes. Përmban një grë, kryesisht një fik, e cila një fik, një kokërr fiku që mund të jetë rreth 40 ose 50 gram, mund të përmbajë afërsisht rreth 115 miligram kalium. Pra, minerali i parë që ndodhet në sasi shumë të lartë tek fiku është kaliumi. Kaliumi është i rëndësishëm për zemrën, për kontraktimet muskulare në miokard, është i rëndësishëm për funksionet ku ka impuls elektriku, pra ku ka impuls elektrike ose për sistemin nervor autonom. Nga ana tjetër, siç ua përmenda, rreth një kokërr fiku normale përmban rreth 115 miligram kalium, që kaliumi është minerali më i rëndësishëm me magnezin në stinën e verës. Është mjaft i rëndësishëm sepse ka rreth sasi ka sasi shumë të larta të ujit, ndonëse 50 gram është një kokërr fiku, ai ka rreth 70 deri në 80% të tij ujë. Ka dhe studime të cilat sugjerojnë, ka dhe prova klinike që i bën shumë mirë motilitetit ose mikrobiotës, pra rrit pjesën e acideve yndyrore, përmban një fibër natyrale i cili quhet pektin. Nga ana tjetër, fiku ka dhe disa enzima të cilat bëjnë të mundur tretjen e ushqimit, e cila quhet ficin, pra Enzima e cila bën të mundur tretjen e proteinave në peptide më të vogla quhet ficina. Ficina është një enzimë ku në qendrën kryesore të saj ka cisteinën ose një proteazë cisteinike dhe bën të mundur denatyrimin ose copëtimin, zbërthimin e proteinave në peptide. Çfarë përmban tjetër fiku? Përmban kalium, që unë e përmenda, në një kokërr fiku ndodhen rreth 115 miligram kalium, përmban ficinën, e cila është e rëndësishme për të zbërthyer proteinat në peptide, nga ana tjetër përmban acid siringjik protokatekuik. Acidi siringjik dhe protokatekuiku janë antiinflamatorë të fuqishëm dhe mbrojnë enët e gjakut. Përmban acid galik dhe acid vanilik, pra acid siringjik, acid vanilik, acid galik dhe acid protokatekuik. Acidi galik përsëri nga mikrobiota e zorrës së trashë konvertohet në disa metabolitë antiinflamatorë. Tani dua që t'u them dhe një sekret. Konsumimi i fikut duhet që të jetë së bashku me lëvoren e tij. Fibrat më të shëndetshme, sikurse dhe ficina, ndodhen tek ai lëngu i tij i bardhë. Pra fiku duhet konsumuar siç është, me pjesën e lëvores së tij. Dhe në çdo strukturë të tij janë polifenolët, iridoidët, ksantonët, madje dhe lëndët e tij antioksidative. Fiku ka dhe një lëndë tjetër, e cila quhet abscissic acid. Atëherë, abscissic acid është një fitohormon bimor që ndihmon integritetin e barrierës, ndihmon florën intestinale dhe redukton disa citokina inflamatore, interleukin, interleukin 1, interleukin beta 6, TNF alfën dhe modulon përgjigjen imunitare. Ndërkohësisht ka dhe një lëndë tjetër që unë do ta them për në fund, por ne do të përqendrohemi pak tek grupi i tij mineraleve, kryesisht tek kaliumi. Tani në stinën e verës, frutat që janë me kalium, siç është bostani që ka shumë kalium, kajsitë, kumbullat që kanë shumë kalium, ashtu përfshihet edhe fiku. Fiku është një laksativ organik shumë shumë e mirë. Madje, nëse ne bëjmë Pra nëse ne bashkojmë ujin edhe fikun, është një metodë shumë e mirë dhe për të ndihmuar defekimin. I keni dëgjuar dhe ju që fiku, mund ta themi ne fermentohet, pra fermentimi i fikut që mund të lihet ose janë këto emërtimet që ne përdorim në terminologjinë popullore, pra fiqtë e thatë që lihen në një kavanoz dhe më pas i shtohet edhe ujë. Kjo mund t'i japi një lëvizshmëri më të mirë florës së zorrëve dhe ndihmon pjesën e defekimit. Pra është edhe një frut që përdoret kundër problematikave të defekimit ose konstipacionit. Nga ana tjetër, këtu lëndët, që ua përmenda pak më parë, te kjo pjesa e lëngut të tij të bardhë ndodhet enzima e cila quhet ficinë. Ficina është ajo që bën denatyrimin ose copëtimin e proteinave, që proteinat i zbërthen deri në peptide. Më pas, fiku ka dhe një lëndë tjetër e cila është një lëndë aromatike, një aldehid aromatik, quhet quhen benzilaldehidet. Benzilaldehidet metabolizohen nga funksioni i mëlçisë dhe i veshkës. Benzilaldehidet quhen dhe aldehidet aromatike. Nivelet e tij, pra kur ne marrim, ato ndodhen edhe tek kajsitë, ndodhen tek bajamet, japin atë aromën karakteristike ose atë veçantinë e shijes së hidhur. Ashtu janë edhe tek fiku, por nuk duhen kaluar doza të caktuara. Benzilaldehidi metabolizohet dhe formon acidin benzoik, i cili formohet nga aldehid dehidrogjinazë në acid benzoik. Acidi benzoik nëpërmjet glicinës dhe nëpërmjet një enzime e cila quhet glicin acil transferazë konvertohet në acid hipurik. Pra metabolizimi i këtij aldehidi aromatik, i cili quhet benzilaldehid nga acidi benzoik në acid hipurik bëhet nëpërmjet mëlçisë dhe veshkave dhe acidi hipurik në nivele të konsiderueshme ka veti antimikrobiale dhe antiparazitare përkundrejt disa mikrobeve, baktereve dhe disa parazitëve. Nga ana tjetër, fiku është një frut shumë hidratues, pra konsumimi i tij pas një vakti ushqimor që mund të jetë pak i ngarkuar është shumë i vlefshëm sepse ndihmon në copëtimin dhe në zbërthimin e proteinave. Supozojmë sikur kemi konsumuar një ushqim që ka qenë pak i rëndë ose që ka qenë një ushqim me yndyrë pak në nivele më të larta, sikurse me proteinë në nivele më të larta. Konsumimi i fikut patjetër që do të lejojë dhe do të ketë dhe do të përbëjë një faktor të rëndësishëm për një tretje më cilësore dhe do të ndihmojë zorrën e trashë. Ua thashë pak më parë që ka dhe veti për motilitetin intestinal. Do të ndalemi pak edhe tek dy mineralet e tij që ai përmban. Ai ka bakër dhe mangan. Mangani është kofaktor i disa metaloenzimave. Metaloenzimat, ne i kemi përmendur në, i kemi përmendur në emisionin e caktuar, që janë të rëndësishme për të bërë të mundur pra heqin aminoacidet nga vargu, heqin aminoacidet nga vargu karboksilik, domethënë nga vargu fundor i strukturës së peptidit ose i tripeptideve, dipeptideve apo i oligopeptideve. Dhe mangani është kofaktor kryesisht së bashku me zinkun që ishte metaloenzima kryesore në procesin e në procesin e karboksipeptidazës ishte dhe një faktor mangani për të ndihmuar funksionin e këtyre enzimave, pra mangani që ndodhet tek fiku, sikurse dhe bakri. Bakri është kofaktor i një enzime e cila quhet ferooksidazë ose ceroloplazmin, që fiku ndihmon dhe në problematikat kundër anemisë. Pra këtë mos e harroni. Konsumimi i fikut është shumë i vlefshëm, jo vetëm për të ndihmuar ose për të lehtësuar problemet me defekimin, me konstipacionin, fiku i thatë që ua përmenda pak më parë, ose uji i fikut të thatë që mund të lihet në një kavanoz dhe mund të përdoret ose mund të konsumohet ditën tjetër, fiku ndihmonte njëkohësisht dhe për të patur një përthithje më të mirë të hekurit sepse përmban dhe mineralin e që bakri ishte ishte minerali kryesor që formonte ceroloplazminën, e cila përbëhet nga 6 deri në 7 molekula të bakrit. Pra, Formimi i ceruloplazminës ose i ferrooksidazës, e cila bën të mundur oksidimin e hekurit para se të hyjë në gjak, është i varur nga atomet e bakrit. Ceruloplazmina ndodhet te struktura e membranës bazolaterale tek enterocitet përpara se ajo të transportohet nga transferina që shkon pastaj dhe depozitohet në mëlçi. Nga ana tjetër, këtu kishim dhe çfarë përmbante fiku, pra sa kalium që unë e përmenda pak më parë, sa ujë përmbante, dhe patjetër që gjëja që ai ka të veçantë është pjesa e përmbajtjes së kaliumit. Kaliumi është ai minerali që kërkohet në nivele më të larta tani në stinën e verës sesa nga magnezi. Nivelet ose nevoja ditore e kaliumit është shumë shumë herë më e lartë sesa e magnezit. Ja ku jemi dhe këtu, që Në gati 100 gram konsumim të fikut mund të ndodhen rreth 232 miligram potasium. Disa njerëz do thonë që po shiko se ai ka sheqer, ka karbohidrat. Domethënë, nuk mund të, a nuk mund të provokojë ai rritjen e insulinës? Patjetër, nëse nuk kalohet doza, nuk ka se si të jetë problem. Ne nuk po themi këtu që të konsumohet një hark me fik. Kjo nuk ndodh dhe nuk ka se si të ketë një arsyetim të logjikshëm dhe një arsyetim racional. Domethënë, ne po kthehemi këtu përfitimet e tij që njeriu mund ta përdori atë në vakte të ndryshme ose në përditshmëri ose kur ka ndonjë problematikë me zorrën e trashë. Nuk po themi këtu që të konsumohen një qeskë e madhe me fik dhe kur ne të ne të mendojmë se ai ka përfitime shumë të mëdha dhe ne të vihemi aty dhe të bëjmë të mundur që të mbarojmë gjithë arkën ose gjithë qeskën që kemi marrë nga një shitës ose nga një vend që mund të shiten fruta dhe perime. Nuk është kështu. Konsumimi i tij gjatë ditës mund të jetë 3 deri në 4 kokrra, mund të jetë 2 kokrra pas një vakti ushqimor, mund të jenë 5 deri në 6, pra në varësi të ditës dhe në varësi të vakteve të ushqimit. Më së shumti unë e preferoj dhe e këshilloj që të konsumohet kur ne kur ne konsumojmë ose kur ne kemi përdorur një ushqim që ka pasur nivele të larta të proteinës dhe të yndyrnave, sepse ndihmon në shpërbërjen dhe në dhe në zbërthimin e proteinës, pra të sekuencave të aminoacideve. Nga ana tjetër, ai është mjaft i rëndësishëm dhe për kolonocitet. Kolonocitet janë ato qeliza të cilat zakonisht përbëjnë strukturën e zorrës së trashë. Dhe kolonocitet janë qeliza shumë të rëndësishme sepse sekretojnë dhe elektrolite, sekretojnë dhe lëngje për ta bërë të mundur që defekimi ose feçja të jetë sa më e butë dhe të jetë e zbutur. Dhe ndërkohësisht fiku falë mineraleve të tij që përmban magnezin, kaliumin, bakrin, manganin, i bën kolonocitet që të mos irritohen, pra irritim do të thotë që të mos ashpërsohet pjesa e mbeturinave ushqimore aty duke ofruar një defekim më të mirë, pra ndihmon procesin e defekimit. Ndihmon dhe në oksigjenimin e enterociteve. Enterocitet janë qelizat sekretuese të epitelit intestinal, që e patëm thënë se ato prodhojnë dhe peptide antimikrobiale, molekula sinjalizuese drejtpërsëdrejti në gjak, por i i prodhojnë që të ketë edhe funksion lokal, në mënyrë autokrine dhe parakrine, ndërkohësisht fiku ndihmon edhe një pjesën e mukozave, domethënë mukozën e duodenit ose mukozën e kolonit. Pra ndihmon që të ketë inflamacion më të ulur zorra e hollë, sikurse dhe ndihmonte në mbështetjen e trajtimit të anemisë, pra është i lidhur me mbështetjen e trajtimit të anemisë ferrodeficitare. Jo çdo lloj anemie, ne kemi me, me pjesën e anemisë së hekurit, pra depozitimit ose niveleve më të ulura të depozitave të hekurit që quhet ferritin, jo të anemive të trashëguara ose të anemive të cilat lidhen me problematika të tjera shëndetësore. E kemi fjalën për aneminë ferrodeficitare, sepse duke qenë dhe niveli i bakrit, ajo ishte kofaktor i disa enzimave, i një enzime e cila quhet ceruloplazmin ose ferrooksidazë. Nga ana tjetër, këtu ndalemi përsëri tek zorra e trashë që dihet, unë ua kam thënë disa herë, po ua specifikoj edhe tani në stinën e verës që nëse ne kujdesemi nivelin e duhur të hidratimit, pra ajo që ne kemi nevojë më së shumti tani në stinën e verës në temperaturat e larta është patjetër konsumimi i ujit. Konsumimi i atyre frutave të cilat janë të përbëra dhe nga uji, por kjo nuk do të thotë se një lëng i shtrydhur ose një lëng artificial frutash bën të mundur zëvendësimin e ujit. Asnjëherë nuk zëvendësohet uji. Uji është lënda e parë që duhet konsumuar tani në stinën e verës, sepse i bën mirë veshkës, mëlçisë, qarkullimit gjakut dhe çdo organi tjetër. Prandaj,. Falë ficinës, falë benzilaldehidit, falë edhe abscizik acid, i cili abscizik acid ishte edhe një fitohormon bimor, ku në nivele të konsiderueshme ka veprim antiinflamator, antimikrobial dhe modulon dhe disa receptorë në qelizë, të cilët quhen sensorët qelizorë të inflamacionit. Sensorët qelizorë të inflamacionit detektojnë ku ka inflamacion qeliza dhe zakonisht janë kudo nëpër mukozat e organeve, si jashtë qelizës, por dhe brenda qelizës. Atëherë, këtu janë edhe komponentët bioaktivë të fikut, që e thamë pak më parë që përmbante polifenol, acidin siringjik, acidin protokatekuik, acidin vanilik dhe acidin galik, që acidi galik konvertohet në metabolitë të tjerë antiinflamatorë të rëndësishëm për trurin. Përmbante tanina, alkaloid aromatik siç ishte benzilaldehidi, që metabolizohej nga mëlçia dhe nga veshka në acid benzoik dhe në acid hipurik që ekskretohet më pas në urinë, përmbante ja ku e kemi pektinën, antocianinat dhe ficinën. Pra pektina është një fibër i mirë për zorrën e trashë, ndihmonte në problematikat e defekimit, ficina ishte një enzimë proteolitike ose një proteazë cisteinike ku për aktivitetin e saj kërkohet aminoacidi i cisteinës dhe bënte të mundur ndihmonte në zbërthimin e proteinave deri në peptide, sikurse dhe antocianinat. Antocianinat janë të vlefshme sepse janë ato pigmentet natyrale ose pigmentet antimikrobiale që ka sikurse edhe mjedrat, boronicat, manaferrat, ashtu sikurse dhe fiku. Pra, në rreth një kokërr fik mesatarisht, që ai mund të jetë rreth 40 ose 50 gram, ndodhen rreth 80% e tij e ujit, sikurse dhe rreth 115 deri në 120 miligram kalium, që kaliumi është një mineral jetik për funksionin e zemrës, kontraksionet muskulare, impulset elektrike, funksionin e sistemit nervor autonom, sikurse dhe për gjithë elektricitetin në qelizë, madje dhe për zinxhirin respirator të mitokondrive, që do ta themi në emisionin tjetër. Dhe ato fruta që unë i këshilloj më së shumti në stinën e verës janë patjetër bostani, që është edhe stina aktuale, është pjesa e konsumimit të fikut, kajsitë e thata, kumbullat e thata. Prandaj, sikurse dhe me fikun, unë do të përmend edhe një produkt tjetër ushqimor që quhet kefiri. Kefirin ju e njihni të gjithë dhe unë ua kam thënë dhe në disa emisione të tjera. I zgjodha këto dy produkte sepse janë shumë të rëndësishëm për pjesën e florës intestinale. Kefirin e kemi thënë që është një ushqim i fermentuar, i cili ka përfitime shumë të mëdha në trup, por nga marketet nuk mund të merren, mund të merren kokrrat e tij dhe mund të fermentohen me qumështin. Pra kefiri formohet nga fermentimi i qumështit duke marrë dhe kokrra të tij dhe formohet kefiri. Kefiri përmban bacile të mira, përmban prebiotik, përmban probiotik shumë të mirë, Bacillus, Lactobacillus acidophilus, rhamnosus, plantarum, përmban shtamën e bifidobaktereve, por nuk duhet të jetë i kontaminuar me produkte të tjera. Kefiri shton edhe proteinën ose shton prodhimin e proteinës kryesore të mukusit intestinal. Pra, është një produkt mjaft i vlefshëm sepse shton proteinën kryesore të mukusit intestinal, aktivizon dhe protein kinazat e aktivizuara nga adenozin monofosfati, është një sinjalizues qelizor që bën të mundur që edhe mitokondritë e dëmtuara të kenë një një proces më të mirë rregullator. Pra ky quhet një proces më i thellë se sa autofagia dhe quhet mitofagia. Pra kefiri dhe kefiri dhe fiku janë disa produkte ushqimore që ndihmojnë më së shumti zorrën e trashë dhe na lejojnë që ne të kemi një hidratim më të mirë. Nuk na bëjnë që ne të kemi etje. Që kefiri mund të konsumohet siç është kosi në stinën e verës, që mund të konsumohet dhe në formën e një dhalli, por Patjetër që nivelet e kripës nuk duhet të jenë nivele të larta, sikurse dhe kefiri, sikurse dhe fiku që e thamë që mund të përdoret edhe në formën e tij të thatë me ujin. Kefiri përmban dhe lëndë të rëndësishme, të cilat unë i kam përmendur, bakteroide ndihmonte dhe në prodhimin e acideve yndyrore, sepse acidet yndyrore i kemi përmendur që Janë disa acide të vogla, të cilat ndihmojnë edhe në funksionet cerebrovaskulare, butirati, propionati. Butirati është acid yndyror që është shumë i vlefshëm për funksionet kognitive, për funksionet në hipokampus, për funksionet e selisë kryesore në hipotalamus, ose acidi butirik, që acidi butirik konvertohet edhe në hidroksibutiril koenzimën A. Që atë hidroksibutiril koenzima A më pas i nënshtrohet një beta oksidimit dhe formonte acetoacetatin nëpërmjet disa enzimave, pra acidet yndyrore bëjnë të mundur që të formohen dhe bëjnë të mundur që prej tyre të formohen edhe ATP ose adenozin trifosfat nëpërmjet procesit të beta oksidimit. Prandaj kefiri dhe fiku ndihmojnë zorrën e trashë, janë të pasura, kefiri është i pasur me prebiotikë, rrit Këtu është funksioni i tij më i rëndësishëm, rrit proteinën kryesore të mukusit intestinal, MUC2, sikurse dhe protein kinazën e aktivizuar nga adenozin monofosfati, modulonte receptorin ose sensorin e inflamacionit qelizor, dhe fiku përmbante ficinën, benzilaldehidin dhe abscizic acid, sikurse dhe polifenolët ose antocianinat e tjera, por më i rëndësishëm është Konsumimi i tij, këtë gjë nuk duhet ta harroni, konsumimi i tij së bashku me lëvoren e tij, por patjetër, duhet lahet, duhet të pastrohet dhe duhet konsumohet. Dhe nuk këshillohet, frutat nuk këshillohen që të konsumohen lëngje të shtrydhura, por siç janë me pektinë, me antocianina dhe me të gjitha vlerat e tyre të cilat përmbajnë. Nga unë miq Luciano Bardhi, emisioni tjetër do të shihemi për të folur për disa procese shumë enigmatike dhe jetike për ujin, ose rreth disa funksioneve misterioze të tij. Uroj një natë të këndshme dhe mos harroni që të konsumoni ujë siç duhet dhe të bëni aktivitet fizik në këto ditë të nxehta, por hidratimi dhe konsumimi i lëngjeve gjatë ditës, sidomos për personat të cilët kanë sëmundje kardiovaskulare, metabolike, tension, diabet, problematika me enët e gjakut, konsumimi i ujit është shumë shumë i rëndësishëm dhe patjetër kujdesi nga rrezet e forta të diellit gjatë mund të themi qëndrimit në oraret e drekës. Kujdes me këto lëvizje, por uji është jetik. Natën e mirë.